Stop mundësohet nga Birra Bavaria, Vudi, World Flex, Gastren, Veza Ovital, Tajlolot dhe Konat. Shkëlqe si një grua. Me Zen shkëlqen. Çfarë ishte ai flamur? Zemër, televizori. Si do ta shohim kampionatin europian? Ah, nuk kam kohë tani zemër. Thirr Juton. Me MyJute bli një televizor me këste dhe përjeto kombëtaren nga rehatia e shtëpisë. Hej, kemi lojërat olimpike këtë vit. Merr kredi në çast dhe udhëto bashkë me Luizën drejt Parisit. Shkarko tani aplikacionin MyJute. Seven Days është bërë në perfeksion nga shtresa e shtresa brumi të hollë dhe të freskët. E pjekur deri në perfeksion derisa të bëhet e butë dhe e fryrë, por fsheh një sekret. E mirë nuk ka sekret. Është zemra e shijshme kremoze me kakao që të gjithë e duam. Seven Days. Provojeni vetë. Ne e bëjmë Maretti në stilin tonë tradicional, bruschetta, të marinuara me mjeshtri nga njëra anë. Duke qenë se shija bëhet prezente në momentin që e ndjen në gjuhë, lind pyetja madhore, ju si do të zgjidhni t'i hani ato? Erëza për shije intensive, si dhe më delikate. Bruschette Maretti, dy anët e shijes, të dyja të mrekullueshme. Njihuni me Philips Air Fryer XXL Connected, tani me aplikacionin Nutri-You, ku mund të gjeni frymëzime për vaktet dhe të gatuani nga distanca. Të gjitha me kapacitet për të gjithë familjen. Kurseni deri në 70% më pak energji dhe gatuani gjithçka që dëshironi, kurdo që dëshironi. Zbuloni Philips Air Fryer me aplikacionin Nutri-You. All my little plans and schemes Lost like some forgotten dream It's real love Shijoni butësinë e çokollatës Milka. Milka, butësia shijon më shumë. Oh, ç'kemi? Jam Tomi, nga e njëjta anije. Po tani çfarë? Si do të shpëtojmë? Hmm, kam frikë se do duhet shumë kohë. Pa Red Bull, s'ka krah. Dëshirat nuk plotësohen vetvetiu, je ti që i bën ato realitet. Kryej online pagesat mujore të kursit të muzikës për të voglën tënde dhe bëje protagonisten në skenë realitet. Paguaj me kartë biletat e koncertit të shumëpritur dhe bëj rreshtin e parë realitet. Shijo një pushim të vogël me një prekje të thjeshtë dhe bëj momentin tënd realitet. Hap një llogari rrjedhëse tani dhe menaxho pagesat shpejt, lehtë dhe lirë. Raiffeisen Bank. Make it happen. X Factor Albania mundësohet nga Vodafone, Credins Bank, Hamleys, TC2 Loaded with Energy, Veko Group, Rudina Mamutaj Atelier, Grupi Eurosig Insig, Bestseller, Mon Cherie, Dental Center Albania, Uji Selita dhe EHV. Lodra e kënaqësi pa fund te Hamleys, dyqani më i madh i lodrave në botë. Na vizitoni në qendrën Emerald, rruga 5 Maj, Tiranë, si dhe Prishtina Mall në Kosovë. Hemera, ku çdo bukuri krijon një rreze përsosmërie. Mjeshtrat e EHV zgjedhin mishin më të mirë, erëzat natyrale më cilësore dhe i përpunojnë ato me shumë kujdes. Mbas pjekjes në avull, ju japin produktet e shijshme dhe të shëndetshme, që janë sallamet dhe proshutat EHV. EHV. Zgjidhni cilësinë. TC2, loaded with energy. Eu, beton dhe tullë. Po sikur të them që për çdo tullë dhe beton, Tirana do bëhet më e gjelbër. Për çdo banor të ri të kësaj ndërtese, Fibank do të mbjellë një pemë. Ja për shembull, dy banorë, dy pemë. Fibank mbjell një pemë për çdo anëtar të familjes që merr një kredi hipotekore. Normë interesi duke filluar nga 1.99%. Na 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 na, kalamaja kujdes ke rruga. Rrushe, ene 10 kalamaj po të kisha pas, 10 fidan të jepte Fibank. Se kredine? Po e po. Kalamoja! Fibank, cilësia vjen e para. Ju duhet një dhomë gjumi e re, me dizajnin më të fundit, me çmim oferte dhe të jetë gati për t'u dorëzuar në banesë? Best Seller është vendi ku mund t'i përfitoni modelet e reja me 25% ulje, duke shtuar zgarë dhe dyshek premium. Best Seller ofron transport falas në të gjithë Shqipërinë. Të ecim me hapin e kohës, duke sjellë inovacion në çdo zgjidhje. Është në natyrën tonë. Ndaj, prej 30 vitesh, Veko ofron produkte druri, parkete dhe mobilje të cilësisë më të lartë. Veko, kualitet në çdo hap. Donim t'i jepnim formë asaj çka na frymëzon çdo ditë. T'i shkonim pas një përbërësi autokton. Valës së një tingulli që rrjedh në harmoni. Donim ta ruanim me fanatizëm si autentike. E iu ngjitëm burimit origjinal sipas traditës për të sjellë tek ju gjithë të mirat e natyrës me ujin oligomineral Selita. Dental Center Albania, klinika më prestigjioze në Shqipëri me staf të kualifikuar, e cila ofron dentistri të digjitalizuar, me laboratorin më të madh në Ballkan dhe fjalën e fundit të teknologjisë, ku vendosja e implantit kryhet për 10 minuta, pa dhimbje, pa kirurgji. Përfitoni nga turizmi dentar në Shqipëri. Konsulta, grafi 3D, transferimet aeroportuale, akomodim në hotel. Për më tepër informacion na shkruani në WhatsApp 068 20 400 51 DCA. Buzëqeshja juaj e përjetshme. Përse të mbetesh në rrugëkryqe? Credins Bank është vendi që po kërkoje. Të gjitha shërbimet financiare dhe ofertat e siguracioneve i kryen në një vend në të njëjtën kohë. Sigurimin e automjetit, sigurimin kasko, po deshe edhe mini kasko. Vendose ti. Doni edhe një kafe? Si e pini? Sigurimin e pronës tënde, sigurimin e shëndetit në udhëtim. Sigurimi nga aksidentet, plus check-up, plus kartë shëndeti. Mirë. Këto janë vetëm disa prej shërbimeve. Natyrisht, në degët tona ne ofrojmë dhe shumë më tepër. Kafen? Si e deshët? Credins Bank, vendi që po kërkoje. Qëndro i lidhur me Plagzi, skano kodin dhe merr energjinë që të duhet për të vazhduar festën. Është kaq e lehtë dhe e sigurt. Plagzi, gjithmonë on. Hajde, shëno dhe ti me ofertat e Neptun. Merr lavatriçen Beko 8 kg me çmimin fantastik 29990 lekë. Hajde merre. Neptun, jeto më mirë çdo ditë. Mmm, të shijshme për t'i kombinuar me çdo gjë që dëshironi. Salçiçe EHV. Zgjidhni cilësinë. Ju duhet një dhomë gjumi e re, me dizajnin më të fundit, me çmim oferte dhe të jetë gati për t'u dorëzuar në banesë? Best Seller është vendi ku mund t'i përfitoni modelet e reja me 25% ulje, duke shtuar zgarë dhe dyshek premium. Best Seller ofron transport falas në të gjithë Shqipërinë. Gjithmonë më shumë me Vodafone More. Hyr tani në My Vodafone App dhe zbulo përfitime të reja në të gjithë Shqipërinë. 500 lekë ulje në çdo pikë Kastrati, deri në 5% ulje në Neptun dhe sigurimin e shtëpisë falas me Albsig. Më shumë shpërblime që kanë vlerë për ty, vetëm sepse je Vodafone.